Ngjarje rëndë, 19 vjeçari i vret prindrit e tij dhe e qëllon një oficer policie, flasin dëshmitarët. U soll si një përbindësh. Një ngjarje rëndë ka ndodhur në Florida, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku është përfshirë një autor 19 vjeçar me origjinë greke, Christos Alexandros Themelis Junior. Ka ekzekutuar prindrit e tij në shtëpinë e tyre dhe ka qelluar një oficer policie ndërsa sheri është regjistruar nga kamera e trupit të policisë. Sulmuesi fillimisht qelloi për vdekje babain e tij, brenda shtëpisë së tyre dhe më pas nënën e tij 48 vjeçare, Rebeka, në bar, në burin e përparmë përpara policisë. Thirrja në 911 veprim i menjëhershëm është bërë nga nëna e babait. Është tipike se teksa ajo po fliste me policin anën tjetër të linjës, nga brenda janë dëgjuar të shtona, ndërsa nëna ishte në obor, djali e goditi pa mëshirë në pjesën e pasme të kokës, ndërsa ajo ishte ende duke folur me policin. Me të mbritur në vend ngjarje, policia nuk ka nguruar t'i qelloj. Në shkëmbimin e zjarrit, polici, 26 vjeçar, Shane Mego, ku qellua në këmbë, ku kolegët i dhanë ndihmën e parë duke i bllokuar gjakderdhjen dhe e çuan menjëherë në spital. Unë u godita, dëgjohet duke thënë ai në një video, i dërmuar nga dhimbja. Ndërkohë, 19 vjeçari i Themelis u qellua gjatë shkëmbimit të zjarrit nga policët e tjerë, dhe ai plagosur rëndu futësërisht në shtëpi pak më vonë dhe gjeti Themelis dhe baban e tij të vdekur nga plagët me armëzjarri. Thuhet se Themelis ka vdekur nga plagët që ka marrë në përleshje, ndërsa polici plagosur ndodhet në gjendje stabil. Ai u nështrua një operacioni të dielën në mëngjes për të hequr plumbin nga këmba e tij. Si kishte akses në çfarëdo lloj armëzjarri që mund të kryente këtë lloj dhune këtu sonte? Pyeti sherifi duke i quajtur sulmuesin përbindësh, pasi siç doli për shkak të incidenteve të mëparshme, ati ishte ndaluar të posedonte armë.